gjithve që të bëj të mbjellni grurit edhe në prill. Domthonë, këto gjëra që ndodhin, në pamundësi për të ardhur me shalqim, po ndoshta javës tjetër, sot po ju sjell grurin. Me që i morëm votën, ja futëm pak në çmim, sepse siç e dini, gjithë fermerët e grurit, jo vetëm që s'ka marrë si subvencion ato 300.000 lekë për hektar, jo vetëm që s'morën naftë, përveç se ata që ishin patronazhist, por sot në bursë, se do vazhdojnë të gënjejnë këtu, do thonë që shikohet se ai kanë fajin tregtarë që ja marrin me 27 apo 25, ndërkohë që në bursë është me 22 dollar kuintali. Ndaj që i themi bejthirje qeverisë në këtë mënyrë simbolike, të gjithë njerëzit kanë dalë me humbje. Të gjithë fermerët e mizoqes kanë dalë me humbje dhe presin nga kjo farë qivirrie me që i mori votat, t'u japin e kokën levun e subvencion të gjithëve. Faleminderit.